Poezi nga Ndot Zgjetja, tituluar Desha. Desha të hy në zemrën tënde. U krusa, u bëra lëmsh sa një top. Por prapë dashur, zemra jote nuk më zuri dot. Ndoshta, dhe mund të hyja. Por të them të vërtetën, i krusur s'mund të rija atje gjithë jetën. Zgjeroje zemrën ti, më tepër, dhe në qoftë se më nxë, do të hy pa tjetër.